Atëherë, Valon, në tregon nga Nalien dhe që sa mirë është në muzikë. Mirë mbrëma fillimisht, faleminderit për ftesën. Unë jam Valon Aldia dhe vi nga fshati Gadim Ebër. Mirë, atëherë, Valon, në tregon dhe që sa mirë është në muzikë. Në muzikë, mirën, qysh kur kam qenë fillon? Në muzikë turka, po? Po. Mirë shumë. Atëherë, pasi që Valon the se janë duke marrë muzikë që nga femëria, tash pra i rri papi vogorë, kështë të majhë. Edhe, të kësha lutë që të rrishë sukurën në shpitane, që dojnë edhe, kështë të ilëshëm. Në të rego, Valon, kush po t'i përgatit tekstet e këndre? Tekstet zakonisht i përgatit i vetë. Po? Ingjizimet e këngës i boj në dy studiët muzikës, po? Në Lipjan dhe në Muzëqinë. Mirë, a ki ndo një videoklip që mund nga prezentësh para dëgjuzve dhe shikuzve, një kësisht i vëj me djecë dëgjuzve se këtë intervista apo këtë program natës mund të dëgjojnë edhe në, mund të shohin fakt edhe në televizionin Spin TV, në shtime, mirë po e du transmetohet të një zemërma që nga ura 18. Pra, keni ndo një videoklip për të parë të shikuzit? E kam një videoklip të lëndësum. Po, si titullohet kënga? Gjithë shka u kry. Gjithë shka u kry? Po. Mje shumë. Atër e kështu të ndërruar dhe gjurës se ne i vëmë e se ju më nga shumë i mesajët e UN në telefonit tonë celular 024-111-510, si dhe në Viber më nga shkroni, po ashtu edhe në Facebook Dami Rezushe. Pra, që të pytjet juve që ju interesojnë të temi për këta të musafir që kemi këtu në studio, mund të shumë një mesajët e juve, emisioni është pra i drejtë për drejtë, vetëm po të ofrën nësë mesajëve telefonike në telefonin si që e përmenda. Gjithashtu radiozërën mund të dëgjën e drejtë për drejtë në internet në adresën në radiozërë.info. Atërë kështu, pra ta pysmi pak arbrën nga në vje arbre. Unë e vi nga fshatë Rëbovës, komunë në Libjanit. Fshatë Rëbovës, komunë në Libjanit. Mirë arbrë që sa mirë është kështu në muzikë. Unë me muzikë mirë nga se ku përfundoj shkollën e mesme, tani kom fillu më mirë në muzikë, dhe më kom fillu më ushtru në set. Mirë. Atër kështu, apo ka shpenzime rrëth realizimit të këmbë, Valon? Po... Apro pak mikrofonën se nuk dhe gjosh. Po normal, si gjdo artë i siri, ka shpenzime. Po. Mirë, po me punë dhe me përkushtim, mund t'ja rrithë gjitha. Dhe një donatora është lejmruar që t'i ndihmoj juve. Keni në dokon që se pionimi zakonisht është start e zakonisht është i vështirë. Vështirë. Dhe ka në vërtet që ka shumë shpenzime, ka vështirësi në realizimin e pa mbarësisht është me videoklip apo është vetëm audio. Po. Keni në dokon që ju përkrah dikush, apo vetëm se familjarët prendrejt? Ende jo, dhe më thonë shtylla kryesore e imja është familja. Familja. Në rëndë por familja. Përshëndes personalisht. Atëherë, Arber, sa të ka dasht ku, se mund tajmë kështë pak, dhe gjurë si se më tërë po për momentin, po më përësha, e të shikun si të shoj nesër, gjë këtë sen, gjë këtë sen këtu, që ke kërdisën të avullin, a ka, a do të shumë mund të mësërsh? Po, danë, si në fillem, gjitha punë është e vështi e dëmahon, po? Unë, pisë e më kërë shkëllë në mes, e këmë fillu me mirasin të, dëmahon më ka dhe shkru prej 2 vjetë, aty kështu kom fillu mirasintit. Që 2 vjetë pise e këmë në shkollën e mesme, kom fillu mirasintit.
Normal, e kom pas pak vështirë, po, në kalimin e kohës, i mësova, në nëjse, jo, ka i cënë, se kërkosh se ka arrit, të din s'kejnë, kështë sintit, e allon e kom pësu, tani, shumë elemente të mjera, kështë. Përshëndetje, Dani, përshëndetje dhe mësafer, kisha dasht me ditë të qëpër muzike e këndojnë dhe vetë e kanë amërë bukë, dhe se s'pon një njështë të pojnë në rritash pak me vetë, pak me zonë dhe me pullë, ka zi shkë një amërë bukë, dhe qëpër një amqes. Ko, për të beshë hazër jenë, pita e më lejtë. Pra, piti vita se qëpër lojnë muzike është zhamërët të të keni këndojnë? Mas shumë ti balovda, cilët talava, normalisht popullore talava. Okej, përshëndetje, o Kale Valen, tëtë Kale është i nësante, përshëndetës vëmën dhe gjumën nga në Shuka. Ju përshëndetë Shuka. Falëndiri, Shuka. Edhe në përshëndetës të Shuka. Atër, a keni ndë një... A është problem me mësu taktët i shtatën, Arber? Po, në fillim normal e kom pas pak problem, po me kalimin e kohës kom shku të përvecu, përvecu. Në fillim më konë pak fështirë për tani. A ke posë ndaj një mes nga do kush që... Por dhe? A ke posë ndaj mes në prej në ujë që të më sëmë tërë? Po, për një shokit, po është fitim... Për një shokit e më fitimit. Dhe më honë, aji më ka regullu pak normal ritmi të në sen të ketë, aji më ka ndimu shumë. Reakcion, edhe një dhonë dërë jemi, të një në përshëndet shumë. Mirë, atër kështë orë, po më interesën tak të kuj si përat? A i mërë me qepa, po me disketa, apo që shumë në të ullë? Sinë ti normal i ka atë ritmat e vetë. Atë ullë trejera, po? I ka me një desk të nënë, në qatë ullë me përdojnë, me mi fut të reja, atë... Po, s'ka problemi? Po, normal, s'ka problemi. Një shumë. Atë kështu... Sa, apo kështë nëzime realizimi i këngës, Valjan? Kur dëmë me realizu një këngë, pra fërsesht një shmem, a mund nga një aftërë se sa mund me kushtu një këngë realizim audio, po tam jo videoklip, që për videoklip e kuptej e tjë e sa kushtan? Për ingjizimin e këngës, nuk kushtan edhe shumë shtajt. A mund, më vërsesht 50 dheri 100 euro. Dheri 100 euro? Dheri 100 euro. Kumë e pi kry një këtu? Zakonisht, ingjizimin e këngës e bëj të Radical Records në Lipjan, si dhe muzë qinë të një shoki jemi, që në përshëndas shumë, a i quatë Florian Fazliu. Dërshërë do të nga të gjuar. Sigurisht. A i më ndimon për gjithshka, si për tekste, si për ingjizime, do më dhëmë të ka i e kom pak marrë shlirë, edhe a i më ingjizon papore, do më dhëmë, gratis. Do më dhëmë, kjo, shokë në marrë. Me më rëmëdan, thot, i përshëndet nesa, thot, deshtë të ditë, thot, a morën pjesë për Daxma, përshëndet i për ju dhe mësafirët. Falënderit shumë, edhe unë përshëndet shumë, po morën pjesë në për Daxma. E kemë, zakonisht e kemë sezonën e Daxma, morën pjesë. Mjetë, pra përsisht, dhe i sot Daxma pasi që vini filestan, dhe i sot Daxma i ka ardhër dhe mund që të rezervani. Po... Edhe nuk është absurde, ndoshta me kanë 2 apo 3 apo 4 apo 5 e një filestarë, po ndërisa për një amërë ta kuptejnë njerës se vërtet këndoni mirë, keni ritmin e muzikës e keni shumë të mirë, se zakonisht në përdoz pa kënduhet duhet t'jenë këndë ritmike. Po, arktuse. Arktuse. Popullore. Një arketuse, po popullore. Po, popullore. Po, arketon në mësaferë. Po, në valë. Po, varësisht... Ko, do s'ma dhejt, minimum ju konë. Vjetë, si vjetë? Si vjetë. Mi e shumë, suksese. Dhe do s'ma. Më krasim që jeni filestarë. Krasim që jim artista 30 filestarë. Okej, po së shtimi më shëndesë mësafirët, e thëtë dhe dita një piti për mësafirën, po për cilin e kipjanën, po së svelisët dëjëm për nuk e një. Sa vjeqarë është anë e në dëtë përgjithëm. Ka sa vjetëm Përshëndes dhe gjusim kush dhe qëft, jam Djoli Ri, Becor edhe 23 vjetë. 23 vjetë. Po, unë jam 20 vjetë. 20 vjetë, po mje. Dhe ti Becor, po? Po, normal. S'nja po në. Mi brëma darë, përshëndes dhe lomë, tim shumë dhe i them veç vazhdo komplimente nga motra Ljunja. Falirit shumë dhe lomë, përshëndes shumë. Kallëzhu Valmarët, orë ma kryesurë, është familja, dhe në bështetja ma mollë është familja, kështu që i përshëndes, përshëndes, përzamërsisht.
Okej, okay, edhe nga unë kanë përshëndetje. Po, valanta ti të lavo me poshtë ime, përshëndes pa për nga rëshuka, gjelloni lënë familja audio që e kanë valjoni dhe mo, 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 se shënë qilëse. Okej, okay, atërë, valan, të shkojmë edhe me një dy pytje, edhe do në tregosh se cilin këngë sonte live do në i këndoni. Po. Cilin këngë do në i këndoni live? Fillimisht... Vashto? Fillimisht do të fillojmë me ca këngë balad. Po. Pastaj... tjera, sikur shamull ritmi të shurës. Mirë shumë. Atërë... edhe një diçka do të pysë. A keni ndonjë dyve? Keni bashkëpunim me ndonjë këngëtar? Që kanë emër, më them kështu? Jo. Në të endë s'kam vetëm kështu. Po. Me ndonjë këngëtar me emër dhe ti kështu që është. Ndoshta s'kam bashkëpunim. Normal, jena sëri. Asone nuk kam bashkëpunim njerë për njerë, mirë po nëse e arrim atë farë kulminacionin më bo të amam artist. Ta një lipin vetë? Me amën po, normal. Besoj që do të ketë bashkëpunime. A dhe shkojmë me një përshëndetje, thot, valjone në shumë i dëshërimi, shumë suksese dhe patën në jetë, Nita, thot. Okej. Okay. Falënderit shumë, edhe në përshëndas shumë Nitën. Atërë, të shkojmë pra një këngë që në do të ne këndoni tani? Po, do të shkojmë një balad, po, për ty, nga Duli. Ta të shkojmë praj. Skam gjumë në sy,
Ke bajë në jetë një dashurin Pa ty, pa ty, s'kam gjumë në sy Ke bajë në jetë një dashurin Ke bajë në jetë një dashurin Në jet një dashurin Përndere shumë në valen Përndere shumë në përdej paske Para por për të gjellone Një zarë shumë bukur Apo ma qesin bërë shumë të gjithë Përndere shumë Kështu mund me tonë që e paske zonë në përdej Kështu që Shqirën beshë të mua në zonë të burtë, me njën kolegë, më të fajmë kështu. Falendere që. O, së bashku me familje, me bashkurë të njemi duke të gjurë edhe përshëndesim shumë, o vlogu e atyumë të se shumë bukur po këndoni në shalat o në zotë te që të realizohen të shirat, lumja. Falendere që. Të shkuj me një SMS të radhës, cilë në kanë shkru një të gjuse, dhe shumë e pak. Përshëndetje për ju edhe për unë sapirët, Valë Bartuzek i 20 mërkullushën, përshëndetje nga Neri dhe Valmirja. Falënderit shumë edhe unë i përshëndet shumë, i kom dy mesat për mërkullushme, shumë falënderit. Atër, a kam dhe kushtëm nga ju, kështu, ja, pëse të gjithë dhe vajnë vanë këtë profesion në faktë? Dëshira dhe pasioni em, të regova dhe ma herët qysh kur kam qenë fëmija, kom njësë me gnumë, edhe këm po që nuk kom profesion tjetër përveç muzikës e du me shpirt këndoj me zamër edhe do të vazhdoj të këndoj Kërëvan se më bonë në kohër e ku në ardhë dhe ty So i dhe Okej, atë e kështu një piti të t'ja bëjë obrit pasur që muzika është pasur në shkithit kur jini në sen të i ra ku inspirohesh më shumë Unë e danë ma shumë inspirona... Shë në pasonin dhe pak vetit se nuk për të gjush njështë. Unë e danë ma shumë inspirona të sintoshat e mëllaj kur ti në dëgjaj. Youtube e zakonisht në dëgjaj. Zakonisht në inspirona për ty në vëtën. Thamë, kam qef edhe në me arrit këtë pikë, ku kanë arrit dhe ata. A ki ndo një muzik që ti e dhe me shpirë dhe se herë ti një shënë sentë? Një kongë, shtë da qysh. Një skolivi, instrumental, po t'i shka, për shumë të se Për i vore danë të ashtë arktu se kështu apo pëllura... Ti, vore kështë jesë tonë, e me të ashtë përmonë për shumë kështu, pre. E ki si ndë jeshve, je i lotë, do ashtë për i qytetë dhe me, por i rëtë që dë më relaxu pa. Edhe me arsin dhe tuk hajtë të njësi një vollës. Cëllën ti mas shumë ti ki dëshirë? Normal, e kam dëshirë një vollë është turke. Gjellë më përqenë shumë bëhet me sazët instrumental turk, a përgjendë me... Po, e koptuva, dhe me njerë e koptuva se qëfar instrumentali është. Përshëndet, jetë në suksese për mund sapinë, përshëndet të i bintem, e në gjimë në qëtë më shumë samë sapirë të tonë, ta. Ok, përshëndet si tjeta. Përshëndet, mirë. Po, dan, është në qatë këndën turkë, do të i bajonë, nëse pas rastonë për në këllu shumë pak ma vënë, Nesën do të këndoj edhe dhe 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 Mirë, Valen, ku në lirë, ku e Valen, jo? Zakonisht,
kohë në lirë e kaloj në shpe me familje. Po, për posë muzikës a përnën e diska tjetër? Po, punoj. Kur kom ku të lirë shamull, punoj edhe profesionet tjera, përveç po. Muzikës, punoj edhe më lërë. Mi shumë. A vajtë s'puna e që ajo me më lërë? Mirë. Mirë, po profesioni ma i mirë është muzika. Në në sërë shumë i 3-4 ore më lirë? A, duke të më lërë, ka jo ma i gjithë. Okej. Për shumë dhe për të i tamë dhe për Musa Pirët, dhe i tamë Musa Pirëve, falenderën e tamën se unë kur s'pas në të gjurë për ju dhe me sigurime, dhe shumë tjerë dhe tamën me këtë fëtis, besoj që do t'i nëmoj shumë prit një tesat për dasme, veç tamën që jam ka bëhë këtë mirë dhe sot tu t'heq, t'ja më një dosma të është njëri drejt, nuk shirë veç për vejti, e të me vejtu. Falenderit shumë, e kemi parasyshë. Tesa, se cili, Kles kanë thonë të njerë, o, birë atë ishë në kërkushë rrisin të nësën të mërë. Në banë, o, më që është jo. Fjole mërtit. Për shëndetit dhe të qëndrimi i Slovi, për shëndes përsa përmë në studio, dhe të balonit i rrëjmë suksese. Nëse kam mundësi të një këngë, hajde të valzim valen në rrgohës, se për shëndetit pa mëndin time, po ashtu dhe të rrëjmë dhe shëshim time. Falënderit shumë, me knatësi do të aknojmë, për shëndes shumë qëndrimin. Vesh pak ma vonë të shkrymme me disa pitje dhe besej se do të mundurmi maksimum në vonë, pra vetëm për t'i argetuar dhe gjuësirë. Shkrymme është tonë me pitjen e radhës. Hajde valjon, së më thëmë valjon po hajde arbërë. Si që valjon. Pak, njësë edhe pak arbërë se vesh në gjishtë, për këtë në gjishtë atë me kur për pjesinit dhe që ajo? Ja, jo e. Nuk vaj me knatësi, isë më ljohë dhe neqë. A dhe ne i thunë një rast mirë dhe një të keshë. Cilën durë zhë dhe parën me thamë. Edhe në mërë mikrofonën në apruve më natë se shumë pak për një rast. Një rast mirë. Një rast mirë, dhe më honë rosti maj mirë që dhe unë ka ndohë, është kërë e këmë blejë Sintina, dhe nëse gjithë mund jam ponë marak me blejë, edhe që kërë rosti maj mirë që më ka ndohë i mirë, dhe më honë. E rast i keq... Mësë të ka ku t'ko bërë rast i keq? E rast jetër? E rast keq, nuk po di. Për momentin nuk më bjanë menë, në të nështu, në e rast i keq. Mishë nëse më bjanë menë ma vunë, më i me thonë. Mirë. Valjam për ti. Vetëm pak, dhe të gjusim mos të bërë tiri, sepse nuk e kemi me tiri, po është për nësë mesajve. O, edhe për mu është njësoj. Një qka dhe qanët krejt i kom sënët e mira që më kujtuhën i mojën në zemër. E rast keq pu e kom një. Ajde, i kohët i shola sa shkaj keqët i për në nëshashtërisë. Më në dëllë më të prej pak. Kur kam qenë normal më i ri. Po? Si i ri nuk kom mujtë me arrit me muzikë dhe jom detyru me punu. Si pun të uri tjeshtë. Specike me amë në cëllën firmë këmë punu, mirë po e të regoj aksidenti që këmë posë në pika shkurta. Kemë qenë duke punuar në kanalizim. Po. Dhe për një qast, ka qenë fillësi shumë e mollë, dikun 5 metra, dhe u shemë dheju si dhe më kanë zonu. Po, Shqyqër prej Zotit, sot jam shëndësh e mirë, edhe për këtë sen i falenderuna Allah. Së me tenem, nuk se në i lëndem e kam fjallin? Lëndem, nuk kom posë shumë, përveç se kom qenë i ndyllur midis. Shqyqër prej Zotit që së pas ka ndëllë ma e mollë, këtë shumë e kaqë. Po. Plesht të rinë edhe gjëllarë të rinë të të nëllë shumë sadako për më rrupë i këtë një parejës e aksidenteve. Po, normal, më ka rujtë zëti, sepse zakonisht gjithmonë kur t'ja nisi me punu, fjolla borë që i përdori është Bismillah. Bravo. Për që t'arsyve dhe më ka rujtë i lumi Allah. Misha. Arbëri, po të më morë pak jo në rrugë, të kujtu një rrugë, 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 një rrugë. Jena konë të punu me bobën tem, se këna punu gilindera ma herët e kësi këna më maru.
e na kon të punu edhe baba më kon të prej me brusalicë, është ai farë veti që prejnë hekra, e na kon të prejnë një cevë, edhe për fat keq, ajo rruta brusalicës më karo direkt në sy, a vedin? Po. Edhe që ajo kon rosti maj keq, që ti njerë këm shku në spitali, këm kepi, dhe mon, që ashtë më kujtu që këj ras me keq që ka mujtë më do, dhe mon aty më karo zëti. Para së vitve ka do kjo? Po, një vjetë e gjysë, që të dishka jo. Që pun duke që me po shë mirë? Po, me po shë mirë. Së pas ka probleme, e shë e impresionë. Shë e si bilbel. Që me këtë të dishka shuka, po për të me po publike e pidonën tja? Pidonën? Që përdo? Jo, këtë atët, po së janë kajtë, vetëm pak... Këtë në balioni vukri ka qenë edhe ka gandu, po cigorën nuk e ka ndonë dhe shuka. Ja, përse. Edhe njerë e përshëndas shumë shukën, cigorën po e pi, mirë po regullesht ju, rol, vetëm kur dalë me shëshni për në kofën, si shëshni po. Shëshni e danë për ty dhe mësa pjerë, të të shëndes djarën të menjë dhe ne dua shumë hajde brejku, Afrodita, Arsim Goshi, kushë për kjetë së prishmë. I po danë posion krejtë se ti dhe dikush me mujta mërë bukë nga guja, e ti dënë t'ja dhënë shdikuj. Okej, bëndej, Vesa. Kemi mesajën e radhës, hajte, përshëndetje, vëlla shumë të dhe veç vazhdo, kështu të t'i shalat realizanë zërti të shien, veç palestimin se mbone me vujt me atë këntë, motra me pashurtin, këllë me njita të përshëndesim. Përshëndetje, qëmë? E, berishe dhe përdurim ka njerë që t'jone. Mija të në balan, deshë të ti, jesë me ndo një koncert, diska të tilë, do një organizema? Jo, ende nuk kom morë pjesë në ndonjë koncert, mirë po pretendoj të armë nëse buëm artist me emën, pa dyshim që do dalë në koncert dhe në skinat në ndryshme. Një shumë. Ako nësi me më tërgu, diska valën, po më interesëm në rëtë dosmave, cilat të ende më shumë të i baro, më shumë për dosma? Ma shumë ti... Komunës të Lipjanit, apo ma shumë jeni në... Po, ka posë edhe raste jashtë komunës të Lipjanit, kam qenë në Prishtinë. Si pas të, në cilat bende, ta shkofurimi, pas ke qenë këtë shumë apër, cilat shotërë ma shumë ti, mas mirë ti kalinë për dorsma, organizimit e dorsma e në matë mira. Normalisht në katunin tem, nga dimi. Nga dimi. Dhe përshëndes, për zemërsisht, ata gjithmonë më shtynë për pora, njërë që unë me vazhdu ma shumë me muzikë, edhe mjapin kuraj, mjapin respekt, kështu që i falendrej gjithë nga zemërë. Përshëndes shumë. Edhe mi përshëndes gjithë dhe gjusim nga dimi, dhe i dëshej që të kalujnë që asë samat mira me emisionin të në bivës. Palion, Allah të kuftë se kishe zonë të mirë, edhe nëse duhet në i malerë, nëse zitot të se dhe një malerë, nëse palatë të një kam tamë. Falënderit shumë. Cini, Palion, e ka shru këtë mesajë? Kushke, ma. Përshëndas shumë. Së dhe në cilin e kemë pak musa për të si avë nëshë, po sperru kësë kamera asë mikrofoni. Okej, atër Palion, cilin këngë dhe këndoni tani tutje? Se vetë se minutat po shkujnë? Prap do të shkujnë me një balod. Po, cila do t'jela jo? Do t'jetë e disa shumë të duhe. Ta të shkujnë, pra? Balod. Hale, shkujnë. Dijejnë nëllë muziken, në t'ja një s'arbëri pak me sëndë. Ta shkujnë.
sa shumë të dua, a e din, a e din. Pa të jetë nuk e dua, a e din, a e din. Mu të falë zemra, ti ma falë shpirtin, do të duan zemra ime, sa të kem jetën, jetën time. Unë të falë zemra, ti ma falë shpirtin, do të duan zemra ime, sa të kem jetën, jetën time. Do të duan zemra ime, sa të kem jetën, jetën time. Ra da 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 da, bota ime. O, këtë rushja ime, të kam me kime. Ra-da-da-da, ra-da-da-da-da-da, bota ime je. O, këtë rushja ime, të kam me kime. Shumë. Me të vërtetë ke kënduar shumë mirë dhe atëherë balon. Pasi që me të vërtetë po shkë ka marrë zoni. Edhe por po të përshtat kam. Okej, okay, atëherë pande shumë, balon. Dhe ka të si po ndihesh, mos i e shtua, mos po djesh re ka... Jo, ndihemi relaksum. Shpo do këtë atmosfera këtë të unë? Super, jashtë zakonisht mirë. Sinqerisht po tomë. Me ty gjithë mund mirë. Pande shumë për komplimente. Tan TikTok po ozit e lifdove, po mu hesim lifdove. Ka dojnë bursa që ta kohë pëjtë të në bërë. Sa dhe ka dojnë me po të lopin të në, ku dhe paka. Me të vërtet, orë për piroshe e mirë sintet, sinë që e shkot oma. Falinderit shumë. Dështo, e kampionën, do shta që rështë me balada, do a po ma këndonë një pak matë shpejt, di shka. Jam me knus, këne e vizhjë. Jo, u mirë sintet e kampionën, që vedi që me knus së ndër. Okej. Valen, dhe njështë diska ma shpejt. Po. Cile këngë do tjetë? Sënë të është mëj nota jude. Hajde të ata të qëjmë? Po. Shkoj pra. Është mëjra të jote, luj që ka luj. Bon me dore, bon me sy, e me fjallë më gjuj. Sonde është mëjra të jote, luj që ka luj. Bon me dore, bon me sy, e me fjallë më gjuj. Luj me mua luj, ma sunda las pak. Do të marun zemrën të ne pak, o nga pak. Luj me mua luj, mas unë dalas pak. Do të marun zemrën të ne pak, o nga pak. Sonde është mëjra të jote, luj që ka luj. Kur ma drevon belin shtatin, gjak punë ma banuj.
Sot është majna të jote, luj që kaloj. Kur ma drevon belin shtatin, gjakun ma banoj. Luj me mua loj, mos u dalas pak. Do ta marun se mërën tane, pakon nga pak. Luj me mua loj, mos u dalas pak. Do ta marun zemrën tone, bako nga bakalo rikale. O jasha gadinja jasha. Uj uj. Pallje shumë shumë. Në vërtet, më ka përqy shumë kënga, o vëllërë, po t'jam prahonim se stërgu e rostin që në ardzu prej skilles. Përshëndetje shumë për tëtë vetë vërto kështu, kërë edhe mija. E për mënë njerë, alo të përzijat të njyren. Këtë nga përmeli, t'ka zina. Përshëndet shumë Ramonin, edhe pi thëmë, më si përmenë sekretit, që i kena në zveti. Okej, okay, mi për më ta përshëndes Orbrin dhe dëshoj shumë suksesën në të armën, të dështot valoni i përshëndetit nga Mirita Gjurkoc. Falemderit shumë. Ju përshëndet. Në përshëndesëm. Në shkojmë përshëndetje Majlinda Limoni, të tëtë suksesë shumë bukur, po këndoj ka suksesë në të armën, nëse kishë bom dhe këndu këngën e tullit, ata së ju përshëndes. Falemderit shumë. Pak, ma bën. Dhe dëshkime, sepse, po thamë më vëndë se kemi mesaje, pra atë duhet mi realizu. Mësë imbesë mi përsh dhe gjuze. Da, në përshëndet shumë familjen time, dy prendrit e me dhe i thëmë që duha shumë, dhe ju kam të shka dhe i shala realizuar dhe shia dhe djali thuaj dhe vlap tem. Lumja. O që e poezi, pak e di. Atër, shkojmë një... Për poejt e ko, begi si shumë hije. Ju pak, ajgore. Da, një gjemi liki nga zikë, sotët për i përshëndet këta djenë mërë shateri dhe jurën suksese në muzikë. Për ty, po thët, je shumë i pazërënsushëm në të mëndan që ndërmi Slavije, përshëndesim që ndërmi, disë përnë të kërëshëm. Falemderit. Rajmi nga Slavije, përshëndet të shumë valune në ati tani, përshëndesim. Rajmi, falemderit të lune, përshëndesim. Këndshme, da kemi tjetër mesaj? A, për në këndën ishtë tash? Këka kolon, a nga, jo, duje të pasi. Dhe të shkojmë me këngën që në do në këndër baloni, pra për dëshirën e pasaj vajzës që shkurti për marrë. Në dëshirën këngën, a pasaj dhullit. Çanë kam do dhe në fund jam vra. Fjalë për fjalët kam besu, asnjëherë nuk kam dyshu se kemë ndratu. A da sy, sy të zi, a da sy ishin krejt rati. Ata sy, sy të si, ata sy muran në vetëmi. Ma ke këfut, e më kelon vetëmi me vujt, në ke thanë zotit rujt.
krejt shpirtin s'ma ke marrë, edhe zemrat mi shtemrar, se m'ke lonë të qarë. Ata sy, sy të zi, ata sy më lanë në vetëmi. Ata sy, sy të zi, ata sy ishin krejt rati. Ceni vëllet, valla halal kohë për të banjo, se ku këndëshe mirë, po a kështë pas mësi tët, apo a kështë mujtë ta këndojsh këndë në gjikut, ama erdi fundi. Ama erdi fundi, ne, apo të vitot këtë në jo. Shumë e... Do shumë, nëse dhe një të referimi, nëse se dhe së prishmë kërë përfëmi. Shumë shëndesëm shumë dhe gjusin, nëse bon me kompenzu me një këngë tjetër se për momentin, nuk po na bie ndërmend. Okej, okay, s'prishme. Përshëndetje, përshëndetje, dhe shtatë përshëndetje, se valjene të dhe të thonë një këngë maritmike, se në shkoj jetë atë ujtë, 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 Përshëndesim, përshëndesim shumë, Samin. Mirë, o, kale, kale, loqë, dhe shtime, të kale, dhe të shtime, krejtë që t'jablavë një ju, se ta një jesmi jashtë përbis, përshëndesë në zemër motra, Nita, babi, mami, edhe bitin. Falënderit. Nëse bënë pëllët një këngë për babë e për nonë, vëllohë, partë nëve. Okej, okay. Atërë, Valion, pasi që veç kemi një SMS, që to në ka rritër përshëndetje për shukën e babit, Valion e tëtë, dikush e ka shukë djerë, nuk për e di. Ka shku pak Dona nga Slovija, duke të kështo. Dona. Po, nga Slovija. Dona nga Slovija, dhe të përshëndet. Redon dhe të përshëndes, edhe okay. Se për momentin s'pe di kusha. Mirë, si dhe shoft. Si dhe shoft e përshëndes. Atër cilën këndo të ka ndoni, valjan tash pak ma ritmike. Ato dhe këndosh një këngë... Po, pa tjetër. Së e rrëdhe dhe da këndojmë një këngë... Cilën? Pak si ritmike, Emine, Emine. Emine, Emine. Përshëndet i tani, përshëndet shumë dhe këta dhe djetë eri, shalë e shkërë marë thëtë me suksese mirë për këne kanë albonë e reqa. Falënderit shumë. Dhe ne përshëndesim shumë. A vërë pëllë atë të nëgume me shumë ta të të pëmak në mbëllë në rëgusët i pëshumë punë për të kanëzë u vetë në qëtimi i prapë Slavia pasë më arru për vejtë zëllaj. Përshëndesim me dhe këtë zgjithë që jemi i bashkë, dhe të okej, përshëndesim. Nuk do të harë që ndërëmi. Do të realizojmë, a? Do të realizojmë. A dhe cënë këmë do të me i këndoni tani? Emine, Emine. Vazhdoj. Njës vrastin në zemër kam, aman e mine, prej atit kur ne undam, gjanëm e mine. Njës vrastin në zemër kam, aman e mine, prej atit kur ne undam, shpirt moj e mine. Emine, Emine, aman Emine, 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 shpirt moj Emine. Emine, Emine, aman Emine, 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 shpirt moj Emine. Nuk ka zot që fruturën, aman e mine,
Nuk ka dil që së drezon, shpirt ma jemine. Nuk ka zonk që fluturon, aman e mine. Nuk ka dil që së drezon, shpirt ma jemine. Emine, emine, aman emine. Emine, emine, shpirt ma jemine. Emine, emine, aman emine. Emine, emine, qanon emine. Kalor për kalor. Oja shara të zërishti më srasha. Kale Lipioni, kale. Ja shari nuri. Okej, dhe shkojmë me një semester radhës, dhe e vëllëm ka dhe të qyrë dhe në ti. E dhe në bërë të kam që muzika në Eponia. Në është pro, të të kam dhe ku. Po, thot, jam Saran, dhe vajza Rahimit, të përshëndes shumë valionim. Shumë në falej të kam dëshirë që të ma thot një këngë. Këngën e Ramadanit. Më falë, ku shke dhe njerë? Saron dhe Vajza Rahimit, atë. Vajza Rahimit? Po. Ramadoni, unë së knej. Ramadoni. Më s'ka dojnë. Sigurisht të dojnë në i kongere, jesë pas në diqë. Pa shako. Dhe shkeme në me një SMS të rallës. Në së fundu këtë e kompletoj që tash. Prej Slovisë, atë. Qenka. Dhe shkeme një mesaj të rallës. Qëto. Vetëm pak se me të vërtetë ka ardhë shumë Rahimi nga Slovija. Përshëndetë që këmë valionë në të vitatë. Falënderit shumë dhe unë e përshëndetë shumë Rahimin. Respekt për të. Okej, besoj se është duke në dëgjuar dhe përbër se ka të kuar mesajën. Okej, atër valionë, në përbër mesajën të rëmë. Hajte përshëndetë i valionë nga Ramonja. Më në shkëmë me Bajerush Limoni të latë poks. Të shkrim edhe me këngën e rrgullës që e përkojnë mëllë e rrgullës, apo si ishte e kënga. O, bo, Allah, mëne në në që kje kënga i mëne në vendë të gjojnë. Qere, qere, ljumja. Po ti më mirë më ljumë që e asole dhe sorë dhe që të unë të. Po i interpretojë në mësit në sopi. Okej, atër, do tjetoj e kënga tjetër, cënën. Okej, do t'ja plecoj dëshiren qëndrimit, mirë po në pika shkurdra. Po, shumë shkurt. Shumë shkurt. Ta dëgjëm se edhe që jemi duhar përfondim të emisionin të kanë vitrë dhe pak minuta, dhe e nëmër 23 do t'jemi. Ajde, më dhe rrugës. Hajde ta valzojna, valën e rrugoves. Hajde ta valzojna, valën e rrugoves. Dejte molla kuqe, kufrin i Kosovës. Dejte molla kuqe, kufrin i Kosovës. Hajde ta valzojna, valën e rrugoves. Hajde ta valzojna, valën e rrugoves. Dejte molla kuqe, kufrin i Kosovës. Dejte molla kuqe, kufrin i Kosovës.
Ja shadoni. Hajde vallan hajde. Pande shumë vallan në kënaqë bravo vallan thot për shit kënd thot për më këndu vëzë më atë sa mirë rëll. Ja shërgova. Faleminderit shumë. Okej, atëherë vallan gati tash jemi duke qenë në përfundim të emisionet, minutat për shkojnë, një këngë turke në fund kime këndu, po kërkojnë nëse den në një këngë turke, në i këndosh? Turke? Po. Po me gjithë shef e këndoj, mirë po, pa instrumental. Mirë dhe, s'ka dhe aktëve, shkërësore me këndu njëse në bëmë harap me këndu, okej. Okay. Po, s'ka dhe. Atër, Valen, në kalëza, pra, cilat do t'jenë planet për t'armën? A ju të përgatit në i tekst muzikës apo t'i shka t'il? Po, plan e kom për t'armën, normal punë, si edhe përgushtim ma shumë profesionin që kam muzikë, po, do t'a bëjgoti edhe një tekst, do t'ja realizoj këngën si dhe klipin, pas pakosh. Po, a, do t'na i bësh publike? Po, gjithsesi. Kënga, po mi interesan? Gjithsesi. Kënga do titullohet, është loj balade, edhe titullohet Zemër Mos Harra. Mirë shumë, do nëmë me këtë titull kënga do tjetë. Po. Sëpari do t'aj zërinë që zërinë audio, të nëmë dhe pasaj do t'a banë videoklipin. Po, gjithë sëse. Mirë, a i ke përceptu gjonat se sot do t'ju kushtën, sot do t'jetë kosta e? Po, minimale. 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 Larë zote që t'keni ndimis nga ata cilët e shërëndimin. Inshë. Po, vlo përnash me juve veç vërtën kështu, jem që më valë zupë, ti njëta. Mi në kezë të që tukë anë kongë e sërë, ka në dikan vetë, ma në këtë duke. Gjithmon ka posë shef. Për të dhe pokre që të këtë qëtë të një, që të njësë me vërtën që të ku kënë vitë. Kjo gjithmon ka posë shef me valë zupë. E kom po atë natë kër kam qëtë dhe ju. Po. Edhe të shkojmë, a kemi më... mesajë tjera dhe shumë njerë, pra da në bëti ju rritë njera për këngën e duhe që rritë njera valim pandje shumë ju shëndes që dhe imi shumë pandje të arroke që nëmi ju shëndesit pandje që disponim të këndë shumë a u lotë për ju? Ju, as pak as pak as pak Lume, më në këndua të e këmë dyherë se tu nuk o fanton të shirë për të jermi një përsenit Kur të vishë në shpe 10 herë, ju 12 herë. Ti je ma interesant për radisë të dhe. Arber të qatë, qka të më në thonë rrëth punës të uaj? Qka për shambës? A ke përgatit në do një instrumentale, apo ke me duar të qka për tarnën? Jo, për momentin nuk kam përgatit kur që heqë, veç në tarë në vishë dorës, ma sa ma shumë, shpezeje, që të kina i mytin. Mirë, da, zëti. Për 2017, a kene zërmime? Për 2017... kene të një zërmim? Po, kam fillu me i rezervu datat për vitin ashëm, po. Për vitin 2017, besoj që kam u konë mirë. Ka të filluar vesh? Po, kam filluar vesh. Po, do jem gazet këtë u knaqa vesh, vërshdojnë shto thot, të duhetoj dhe atë gazi. Falemderit shumë edhe unë, du shumë ty. Okej, atëherë, valen vetëm do të dëgjëm edhe një këngë, pasi që e kohë nuk nga përmëtanë, nuk në studishën në 22-56 minuta, cilën këngë për fund të dhe i këndosh. Ajde që atë turke pak shumë shkurt, pa instrumental, edhe një tjetër me instrumental. Okej. Zbashku më arre. Ta të qërë një këngë turke, shumë shkurt. Bu ashë bëjle bitemez, Burakma terk etme benim, Bu aşk böyle bitemez Bırakmam terk etme benim
Atma beni ölüm neden, atma beni zulüm neden, götür benim gittiğim yere. Atma beni ölüm neden, atma beni zulüm neden, götür beni gittiğim yere. Sensiz ben de fesam aman, buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Aman seyim kokum özlerim, hep yollarım gözlerim, götür benim gittiğim yere. Pandeşim, atër se lakëm la, te vajna do tjetë e fundit. Cëllën e ke para pa, ka zësh. Zëbë një, cëllën do tjetë, hesë për shmonë. Okej, do të këndojmë... Do të këndojmë prej dashnis, jam të i plasë. Të dua, të dua. Ta të zhe. Nuk po mundem që t'i ras, mik pas mik u fjallt kam gju, për me t'fan sa shumë të du. Prej dashnis jam t'u i pras, nuk po mundem që t'i ras, mik pas mik u fjallt kam gju, ty me t'fan sa shumë të du. Të dua, të duam, je për mua, je si djeli që ndriqon, leri nazët, nazët e tuam, ua me dona nuk me don. Të dua, të duam, je për mua, je si djeli që ndriqon, leri nazët, nazët e tuam, ua me dona nuk me don. Shala me më vjen të atrish, jo betu gotë se të adish, s'kam nër me më patë lëshu, buza jo të është për mu. Shala me më vjen të atrish, jo betu gotë se të adish, s'kam e vdek pa e provu, buza jo të është për mu. Të dua, të duam, je për mua, je si djeli që ndriqon, njeri nazët, nazët e tuam, ua me don, a nuk me don. Të dua, të duam, je për mua, je si djeli që ndriqon, njeri nazët, nazët e tuam, ua me don, a nuk me don. Kalori, kalori. Jasha Slovija. Pane shumë rënë edhe një këngë do të realizim më i katile, do tjetë për dëshirën time dhe shohet e cenit edhe timit. Edhe pëllat këtë do të ajote, mu të rritë dhëtë, o la, a bjëm e knumë pëllat për të dindit njipave mesës, e të mesës të njita. Njita ka ka i rezervun, dhe zante ka ka. Sko më zinor. Pa dëshim që pu. Pa dëshim që pu. Atër, orën së të shonë nësë të rejë, valon, me këngën e fundit më i katile, po e bëjmë përbimin e emisionit të natës për Sante. Ne të falenderojmë shumë për pjesë marrë të në këtë program të natës për ty edhe për Arbrin. Falenderojmë shumë Dana dhe ti për ftesën, këna kalu shumë mirë. Edhe ndoshta pa kushtet nuk janë pra, sepse i të bëhë dhe gjerime ku të transmetohet të në televizion në Spin TV, edhe të të shojnë në YouTube
ata cilët nuk e kanë pa, po dhe ta shojnë ato mes Facebookut komplet emisionin. Dhe më të kasë për dëgjuset dhe të shikuset cilët nuk kanë pas mundësi ta shojnë, apo ta shojnë të nesëmën për universitet në jetë ku do ta transmitojnë. Kur na palen? Dhe më kisha me shtu dhe shka për fund. Fillimisht, falënderit për ftesën që na ke bu. Falënderoj për zemërsisht, ju një njëri shumë i mirë, shumë i kuptueshëm, shumë zemërgjën. Dhe ishta mi përshëndit edhe njerë gjithë Gadimasit, shokët, shoqët, familjen. Kom kalu shumë mirë sante, ju më di rahatë, ju më di komatë, ta mamë së në shpetemen. A nëse më të ndërbër e kjotë, kur ka qenë ljore i këtu më saferi ku pasonë është të i kontë. Ju më di shumë mirë, kështu që të falenderoj dhe zemra. Dhe falenderit shumë që artesëve tri ju jetë mundësi për me vazhdu ma tutje, ma përbora. Valon, gjithmonë ju që tash për pjesë kërë më lidu, kërë kërë të nëvesh? Jo, gjithmonë jo munduar duke për në realitetin. Po të thëmë realitetin, kam dëshirë të gjithë dhe të rinjive, të shëtë duke isëm përbora, ju të mbesim brapa. Marësirë sa këndon Valonja, po kërë të shumë që këndon, gjithimi u lezër dhe motra dhe kam dëshirë të gjithë dhe të ndihoj, ma të mundësit e mija sa. Sidomos edhe këta artistat që janë shumë me fomë. E kam pak një mendje të rritë, ashtu të thëmë. Kanë një bërë për i të tashtë, normale, shumë në mëllë. Shamull, e shë që një artist i ri, ko talent, dhënë me kënu, përse mësë minimum? Më mërbëndje që në të tajem duke të gjumë emisionin e notës edhe më mërbëndje që të të keni përkraje, se unë që po e shë keni ambicje rrëtë ti profesionin të mëllë për të nduar edhe më mërbëndje që zakonisht kur ka një ambicje edhe ka vullnet edhe isë për para, dofsh të pa dofsh, si kishë vullnet, qëpar të dojë punë që e banë me sukses edhe vullnetarisht, gjithë mund e ka efektin pozitiv në fund. E ku thoa se ta shëllarur bëjt e tja fjallë, ku thoa se mërgjërë qysën e zemën se u qitë mrafa shpinë, s'ha se s'pizë në një. Vërdojnë në arbi, në arbi. Po da në dhënë e kësha duash me përshëndit familjen të në cila më ka përkrojë në gjithë hapë. Edhe një përshëndit i eki bre një dhe gjuhë se vetëm pak se vë të ndërbej tjartë. Se kërkoj të tim Van Gjuku. Po. Dhe ishtë me përshëndit të arbin dhe ju edhe që komë si vesh një komë me këmë, po dhe ta e dinë se shumë të duaj pak ma erë të ka duke jo këmë. Pak ma erë të duke. Po dhe tjetë këmë nga Moj Katide. Fëndesh shumë ne, Orber, ne i fëndojmë për zamërsësht për pjesë mërët ju dhe Valjone. Fëndesh shumë. Dhe besej që të dëgju që t'jë do t'knasht. Unë për veti, s'kam shka të sukaj një të mpo, si jam e mbraq kështu këtë një qëtë. Po ti gjithmonë jam me ftyrë busishur, nuk e di ndo një rrasë që t'kun po mërëll shumë ose... Tash, Valjone, promë ma kanë bo, ta pse kur të atë ati nuk bosh nërvës të dëgju se t'punë, nuk jash prej privasin time dhe okej, a jo thash të që të pëllim dore ju ka ndimu, jam i bindur aj që ju ka të gjurë se popu në dasma dhe juftoj për tëtë. Fëndirit shumë, em një këti personit? Vesa ishte nga Gandinja. Vesa? Po. Fëndirit shumë Vesa. Atër, për shumë Vesën. Moj ka t'ile qëmë ke bërë. Të ndërruar dhe gjurë se me këtë këmë, ku ju përshëndesim gjithë dhe vjetë në qëndërri me ne, se do të bërdim e pisën e ti pas pak në programinatës, da dhe gjurë këmë këmë Moj ka t'ile. I fëndërë për zëmërsërësht, fëndërë edhe betimin e cilë e duke gjiru, pra komplet këtë emision në atës. Fëndërë. Dhe cilën që është duke në shëshua është të në emision të tonë. Fëndërë të maj përshëndesim shumë. Dhe gjej që u përkujdes për mikësej që atë të skatë, se karo shumë e shumë zi, për nëse ne kam mjë bëjt. Jo, përshëndesim e onë nga zemë. Okej, atërë të ndërur dhe gjithë, dhe gjëmi pas pak në pjesën tjetër, ju këtëm të dëgjën këmë në Moj Katile dhe këtëmi pas pak në studio për të vazhdojmë e pjesën dhe të programin atës. Vazhdojmë arber këmë në Moj Katile. Ah, Katile, që në këtë bukë. Oh,
jam i her kisha lir jam i her dot kisha lir un por pres ati jeton kuj për mu mos i tregon Po ves ati jeton Kujt për më mos i tregon Majka ti lem qam keban Shpirte zeman Kjera. Majka ti lem Qam ke ban Shpirte zeman Mi kjera Ske faj, faj ka mun Që të besova, ty ka qon Të kam prek, prek me shpik E ti mbrave me trati Të kam prek Prejk në shpi E ti më vrëndëm Me trautim Majka ti lel Qam ke bo Shpirte zemër Mi ke vrëndëm